Mirëmbrëmat nderuar televizionistë të televizionit Kombi dhe mirë se vini në emisionin Në Realitet. Jemi drejt për së drejti nga studio qendrore të televizionit në emisionin e parë të vitit 2014. Kam të ftuar sot në këtë emision zonjën Alba Stefa, që është drejtore e drejtorisë rajonale të shërbimit social shtetëror në Fier. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma Arben, faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe juve dhe suksese në misionin që keni marrë në këtë shërbim i cili nga vetë emri social ka të bëjë pikërisht me shtresa sociale. Zonja Alba, përpara se të fillonim dhe të pyesim dhe të diskutonim se cili është misioni i shërbimit social shtetëror, si shikohet ai në këndvështrimin e njerëzve të thjeshtë, jo vetëm të atyre që kërkojnë ndihmën e këtij institucioni, por edhe të masës së qytetarëve, unë do të dëshiroja të ndiqnim bashkë një material të përgatitur filmik nga një pjesë e fund vitit që sapo mbyllëm Shqipëria dhuron, ku del më së qartë i misioni dhe gjithçka në kontributin dhe në punën e përditshme që ka ky institucion që ju drejtoni. Ta ndjekim bashkërisht. Ky ishte dhe materiali i përgatitur në fakt nga Drejtoria Rajonale e Shërbimit Social Shtetëror. Atëherë, në funksionin e saj, jo vetëm në vitin 2014, jo vetëm këtë qeveri të rinjtjes, çfarë ka Shërbimi Social Shtetëror? Në radhë të parë, unë doja të thoja që është një koncept shumë i ri, ai që vjen për Shërbimin Social Shtetëror me këtë qeverisë të re. Shërbimi Social Shtetëror më përpara është konceptuar si një shërbim i cili është njohur nga qytetarët e thjeshtë si një shërbim që u ofron ndihmën ekonomike njerëzve në nevojë dhe individëve me aftësi të kufizuar. Mirëpo shërbimi social shtetëror ka një gamë të gjarë shërbimesh sesa thjesht menaxhimi korrekt i shpërndarjes së ndihmës ekonomike apo i vlerës monetare për të përkrahur këto familje vërtet në nevojë. Siç e patë edhe nga kjo video e përgatitur, ajo në fakt reflekton të pamjet e nismës të ministrit ton Veliaj, Shqipëria dhuron, të cilën ne e ndërmorëm në të gjitha qarqet e Republikës së Shqipërisë, në të njëjtën kohë rekord, brenda 2-3 javësh, kemi qenë pranë familjeve më në nevojë, të cilat ne i kemi identifikuar edhe jashtë atyre skemave që ne i kemi në statistikat apo në databazet tona në përzyra. Dhe kjo na ndodhte në momentin që me stafin tim, të cilën gjerasim për ta falënderuar, të gjithë së bashku ishin në këtë mbështetje të nismës dhe me një gatishmëri të pashoqe kanë identifikuar vërtet ato familje të cilat jetonin në ekstremitet dhe jo thjesht në varfëri, por në varfëri ekstreme. Mund të them vërtet që për 2014 dhe për fokusin më të gjerë të shërbimit social shtetëror, i është dhënë një gamë më e gjerë pikërisht shërbimit social. Që do të thotë?
Në radhë të parë ka shumë rëndësi identifikimi dhe vlerësimi real i nevojave të këtyre familjeve që kanë nevojë për përkaje sociale. Se deri tani nuk është bërë një identifikim real. Deri tani ne kemi vënë re që kemi patur disa statistika pranë zyrave tona. Mm-hmm. Ka ardhur një fond i përcaktuar mbi bazën e nevojave të njësive vendore në bazë prefekture, pasi ne mbulojmë të gjithë prefekturën, Fier, Lushnjë dhe Ballakastër, dhe është bërë menaxhimi i fondeve. Mirë po, duke marrë shkas si eksperienca ime e parë pikërisht nga Nisma Shqipëria Dhuron, vura re gjatë inspektimit që bëra konkretisht që kishte të tjera familje që ishin në nevojë. Ndoshta nuk ishin pjesë skemës. Dhe nuk ishin pjesë e skemës. Ndoshta mund të jetë rasti për të thelluar akoma dhe më tej punë të cilën jemi duke e planifikuar për të nxjerrë nga skema familje të cilat e marrin me patë drejtë. Po. Atëherë, nëse ju më bëni një pasqyrë të veprimtarisë, të identitetit të sakt dhe identitetit të përditësuar të shërbimit social, me këtë që më that, më dha rastin që unë do pyes, ka pasur abuzivizëm dhe çfarë keni zbuluar? Abuzim e ka patur. Konkretisht në qarkun e Fierit, kjo ka qenë objekt edhe nëpër media, nuk është gjë e re të cilën po e them unë sot. Ka disa familje apo dosje të cilat janë kapur me dëm ekonomik në komunën Cakra dhe kundrejt tyre janë marrë disa masa. Këto dosje konkretisht kanë dalë jashtë gjykimit të prokurorisë dhe janë përcjellë pranë njësive tona vendore. Atje është marrë administratori social i cili ka bërë procedurat normale të punës. Dhe fotokopje tyre është paraqitur përsëri në prokurori pasi janë akoma në hetim. Shkelja është me ndihmën ekonomike dhe me persona me aftësi të kufizuar. Mm-hmm. Që do të thotë, ka një numër dosjesh të cilat janë kapur me mangësi në dokumentacion. Rëndom prej tyre më ka kapur syri mund të kishte mungesa deklaratash të kontributeve të personave përsa u përket viteve të punës, apo viteve të ushtrisë. Në momentin e parë që këto dosje do të plotësohen me dokumentacionin përkatës, atëre do të rifiloj çelja e pagesës të aftësisë të kufizuar të këtyre individëve. Atëherë, nëse juve thoni ka pasur abuzime dhe përmendë këtë komunë Cakra, po njësitë e tjera dhe njësitë e tjera të qeverisjes vendore, dhe duke marrë shkas nga ju që juve thatë, a ka pasur shkelje dhe abuzime në mënyrën e ndarjes së skemës ose të futjes në skemë ekonomike? Ne kemi patur dhe një rast tjetër, në një komunë tjetër, ishin 12 familje të cilat ishin bërë pjesë ndihmës ekonomike. Po, të futura në skemë? Po, për këto ishin futur gabimisht prej administratorit social, për arsye se këto familje përfitonin nga një program i shërbimit komunitar të cilat janë në kompetencë të njësisë vendore. Do me thënë, prioritet për të përfituar nga programet e shërbimit komunitar pra njësive vendore, kanë pikërisht ato familje të cilat janë pjesë e skemës ndihmës ekonomike dhe jo familje të tjera. Në momentin e parë që ne kontroluam, inspektuam, administratori social u përgjigj në kohë reale, pasi u ndryshuai më një herë shumë, dhe ato 12 familje të cilat na rezultuan me mbi vendose, u larguan për një herë nga skema. Kështu që dëm ekonomik në këtë rast nuk ishte. Atëherë, ne u ndalëm tek abuzimet dhe po diskutojmë për abuzimet, por unë dua të diskutoj edhe në lidhje me fundvitin që shkoi dhe me këtë fillim vit, ku mjaft familje, qindra familje të cilat ishin pjesë e skemës ekonomike, u vonuan të merrnin pagesën e tyre sipas ligjit përcaktuar, në mosgaboj sipas ligjit 9355. Patjetër, në momentin që unë kam ardhur në këtë detyrë, ishte problemi parë me të cilin jam përplasur për pos problemeve të tjera që po hasim konkretisht. Kjo vjen për shkak të një keq menaxhimi të fondeve të qeverisë më parshme. Ne e morëm si borxh të trashëguar. Që do të thotë, një pjesë e këtyre fondeve mund të jenë keq përdorur, ndoshta edhe për fushata elektorale. Dhe kjo ka ardhur si kosto e shfrytëzimit të këtij fondi. Në disa komuna dhe në disa bashki, pjesërisht nëpër komuna ka ndodhur kjo, me një urdhër nga qeveria nuk janë shpërndar ndihma ekonomike, e kam fjalën për përkrahjen sociale, dhe nuk është dhënë kujdestaria për personat me aftësi të kufizuar.
Kjo ka ndodhur për një periudhë pak a shumë të gjatë, në mos gaboj që nga qershori e deri tani, por me urdrin e ministrit ton Veliaj, ato do të fillojnë që nga fillimi i këtij viti që të zhbllokohen duke u paguar paralelisht. Jemi duke pritur nga momenti në moment procedurat e ardhshme. Sot çfarë do të themi të gjithë atyre të cilët na ndjekin dhe që janë pjesë e skemës dhe që kërkojnë bukurinë e përditshme, falna o Zot. Pra, sepse kjo kategori, kjo është stresesh. Po. Atëherë në muajin dhjetor, ata kanë marrë me urdhër të veçantë të qeverisë një fond të plot, për një muaj të plot, pavarësisht se ku kishte ngecur pagesa në bazës e cilës komun. U pagua ndihma ekonomike për familjet në nevojë, u pagua kujdestaria, u pagua verbëria, u paguan të gjitha sëmundjet që përfshin tek personat që janë me aftësi të kufizuar. Pasi doja të përmendja ligjin bazë 9355, i cili përcakton dy kategoritë kryesore për ndihmën ekonomike. Mbi bazën e këtij ligji, i cili është miratuar në 10 mars 2005-s, përcaktohen dy kategoritë kryesore. Është ndihma ekonomike për individ dhe për grupet në nevojë, të cilët me të ardhurat e tyre nuk arrin të përballojnë dot jetesën dhe janë personat me aftësi të kufizuar. Me aftësi të kufizuar do të kuptojmë ata individ të cilët kanë kufizime fizike, sëmundje të ndryshme të brendshme dhe kufizime mendore. Po. Atëherë ka nisur tashmë viti 2014. Duke nisur ky vit fillon edhe ajo që ju theksuat pak më parë, krijimi i skemës ekonomike për këtë vit, krijimi i skemës duke ftuar qytetarët dhe duke konkluduar dhe duke përshtatur në këtë skemë ata qytetarë që e meritojnë. Atëherë zonja Stefan, çfarë po bëhet? Në data 15 ishte afati i fundit i plotësimit të dokumenteve për të përfituar ndihmën ekonomike. Cilat kanë qenë kriteret? Si janë ndjekur këto kritere? A do të ketë më abuzime në këtë skemë, në këndvështrimin dhe në punën e institucionit që ju drejtoni? Patjetër, meqense ne jemi në fazën e identifikimit të abuzimeve kryesisht, dhe abuzimet kanë ndodhur pikërisht me ndihmën ekonomike, së pari jemi pikërisht duke u angazhuar në pastrimin e kësaj skeme. Mund të përmend këtu, ndoshta është bërë edhe objekt nëpër media kohët e fundit, që nuk janë paguar ato gra kryefamiliare të cilat kanë bërë një shkëputje nga trungu familjar i tyre dhe nuk kanë lidhur kuror. Janë shkëputur nga skema e ndihmës ekonomike pikërisht ato gra kryefamiliare të cilat e kanë bërë shkëputjen prej trungut familjar nga një korriku i vitit 93. Kjo ndodh, ka ndodhur rëndom pasi ka një pagesë. Po. Ajo që është prej 2600 lekësh për këto gra kryefamiliare dhe është kapur si rast abuziv për arsyeën e thjeshtë që kanë të drejtë që të shkëputen prej trungut familjar të gjithë ata individ që plotësojnë dy kusht apo dy kritere. Arsyeja e parë që një individ bën shkëputen nga trungu familjar është kur ai bën një kuror, kur orzohet, ose kur ky individ ka mbushur moshën 18 vjeç dhe nuk mund ta kushtozosh të rinë me prindrit ose jo, por kushti që duhet plotësoj është që të shkëputet nga familja, mos jetojë në të njëjtën çati. Janë bërë identifikime, verifikime të ndryshme dhe kemi konkluduar që një grup i madh i këtyre grave kryefamiliare tashmë e kanë bërë këtë ndarje thjesht për përfitimin e ndihmës ekonomike. Nuk janë të martuara dhe vazhdojnë të jetojnë në strehën e trungut të tyre familjar. Po. Ne i kemi kapur abuzive dhe detyrimisht. Do ta diskutojmë. Regjia, të lutem, kemi një material përgatitur dhënë edicionet tona informative. Le ta ndjekim bashkërisht dhe ta diskutojmë pikërisht për këtë çështje që sapo folëm. Ligji 9355/10/3/2005 dhe ligji 10399/17/4/2011 për kriteret në përfitimin e ndihmës ekonomike ka sjell disa probleme në një pjesë të shtresave në nevojë. Bëhet fjalë për paragrafin ku përjashtohet nga kjo ndihmë kategoria që kanë ndarë kurorën familjare pas një korriku të vitit 93. Drita Kalivarçi është një shtetase nga Fieri e cila përjeton pasojat i këtij paragrafi që përjashton dy vajzat e saj tashmë me fëmijë si pasaj nga ndihma ekonomike për vitin në vijim. Ajo nuk ka arritur të dorëzojë dokumentet përkatëse sipas afatit të përcaktuar ligjërisht që ishte ditën e djeshme. Unë martuam 93-shit. Tash ai kanë xhelingjë 91-shin. Ku do han këta fëmijë tash? Ka nga tre kalamaj të dyja vajzat.
burrat pa punë, vetë pa punë. Ça ligje kanë nxjerrë? Unë kërkoj dua të ushqejm fëmit. Me çfarë do ushqej se jam pa punë? Burre, grua kanë nga tre kalamaç. Ku do vetë mbytë? Ti gjej punë pas ja. Gjej pse ashuja? Ose të nxjerrë ligje, të heqin atyre që kanë biznese, që kanë shtëpi, që kanë nga tre katër. Jo, këta që janë pa punë, pa shtëpi, pa unë nuk e di ça ligje. Në zyrën e përkrahjes sociale, Bashkia Fier, drejtori kësaj zyre Agron Margilaj, pohon se po punojnë sipas vendimeve dhe ligjeve në plotësimin e skemës ekonomike. Sipas i, ka një handikap ligjor që duhet plotësuar në ligjin bazë, duhet ndryshuar jo vetëm ky paragraf, por dhe pjesë të ligjit në tërsi, sepse nga viti 93 dhe deri më sot ka ndryshime, jo vetëm në skemën e numrit familjeve, por dhe në kushtet e përfitimit të kësaj skeme. Që ka kaluar një kohë gjatë, që nga viti 1993 dhe deri sot, dhe ndoshta shumë prej këtyre personave të vetmuar kanë ngelur vetëm sepse u kanë vdekur dhe prindërit, por në regjistrin e gjendjes civile figurojnë të ndarë nga trungu pas një korriku të vitit 1993. Tash akuzim kë? Jo, absolutisht jo. Është një zbatim i vendimit, i ligjit për përfitimin e përkrahjes sociale. Sigurisht që nga buxheti i shtetit vjen fondi për shpërndarjen e për kraje sociale dhe ne jemi detyruar që në bazë të legjislacionit fuqi të bëjmë këtë shpërndarje. Janë 10 persona që digjen nga ky vendim i Këshillit të Ministrave për përfitimin e ndihmës ekonomike, ndërsa flitet për pastrim të kësaj skeme nga abuzuesit, duke se edhe vetë shteti po abuzon emër të ligjit, jo vetëm me këtë kategori, por dhe me familjet që përfitojnë, të cilat me pjesëtarët e vetë të papunë nuk mund të marrin më tepër se 8000 lekë të reja ndihmë në një muaj, me të cilat duhet të paguajnë energjinë elektrike, ujin, shkollimin, veshjet, ushqimet bazjetike e të tjerë. Ky ishte materiali i përgatitur. Morëm një qytetare, ngriti këtë ankesë që ju sapo përmendët, dhe nga ana tjetër kishim dhe zotin Margilaj, i cili foli për këtë çështje, por më duket, pa dhënë opinionin tim, duket sikur dhe shteti po krijon një lloj abuzivizmi nga ana e tij, duke i larguar këtë shtres nga skema ekonomike. Unë do të ndalesha në dy momente. Mbi bazën e materialit që ndoqa, unë vura re që këto gra janë të gjitha gra nga qyteti Fierit. Po. Gjatë eksperiencës së kësaj jave që iku, unë kam përcjell nga zyra ime mbi 30 gra, krye familjare, ndoshta jo në pozicionin e zonjës drita, por pak a shumë në të njëjtat kushte. Dhe duke konkluduar në atë që ishin të gjitha gra që banojnë në qytetin e Fierit dhe asnjë grua nuk më erdhi prej banore e fshatrave apo e zonave rurale, atëre më lind gjykimi dhe e drejta për të thënë se njësitë vendore, bashkiake apo ato të komunës, kanë edhe një fondin e tyre, të cilën një fond rezervë, të cilën mund ta menaxhojnë dhe ta vënë në përdorim të ndihmës ekonomike. Po, të shtreseve që kanë nevojë sipas përcaktimit dhe asaj që ata kanë në teren. Sigurisht. Po. Ligji ka qenë i tillë që nga 93-shi, nuk është se doli sot i ri. Mirë, po çfarë ndodh? Ndodh që kemi një abuzim të gjerë të ndihmën ekonomike në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Kështu që të gjitha drejtoritë rajonale të shërbimeve sociale shtetërore në çdo qark janë totalisht të angazhuara momentalisht për pastrimin e kësaj skeme. Dhe kjo është faza e parë. Faza e parë është të identifikojmë ato familje të cilat po e përfitojnë me pa të drejtë, duke zbatuar edhe këtë ligj. Duke zbatuar këtë ligj, i cili thotë që të ndajmë nga skema këto familje që e kanë bërë ndarjen nga trungu familjar pas 93-shit, pa lidhur kuror, dhe duke plotësuar moshën 18 vjeç sigurisht dhe pa u ndarë nga familja, atëherë këto dalin nga skema e ndihmës ekonomike. Mirë, po ndodhemi në faktin përpara faktit siç është zonja Drita dhe si zonja Drita janë edhe shumë zonja të tjera, të cilat ne kemi vendosur në një listë dhe po bëjmë një plan hartimi apo një plan veprimi për t'i parashikuar në fondin e ndihmës ekonomike. Do të bëjmë një relacion përkatës deri në fund të muajit janar të identifikojmë se cilat janë vërtet revojat nevojat më falni reale të këtyre zonjave, duke ndarë rastin pas rastin, sepse asnjë rast nuk është i ngjashëm si tjetri. Po. Mos ka ardhur. Doja më fal që po ju ndërpres, sepse mora shkas nga fjala që ishte thënë zoti Agron, në momentin kur këto gra mbeten brenda trungut familjar, domethënë, kemi një familje, burre grua dhe kanë një vajzë e cila është e pamartuar. Nuk është martuar dhe ka mbetur brenda trungut familjar. Ka ndodhur që i kanë vdekur që të dy prindrit. Dhe kjo ka ngelur e vetme në trungun familjar dhe nuk ka as motor, as vllah, nuk ka asnjë të ardhur. Dhe kjo është pjesë e ndihmës ekonomike. Kjo familje, kjo grua kryefamiliare, nuk ka dalë nga skema.
Pra dua të theksoj faktin që kanë dalë nga skema, ato gratë të cilat e kanë bërë ndarjen, kanë qëndruar në familje fizikisht, në të njëjtën çati, ose nuk kanë bërë kuror dhe përsëri kanë mbetur aty. Po, nisur nga këto që ju sapo diskutuat dhe që tha, dhe për masën e qytetarëve. Duke ditur që në skemë ekonomike deri tani në këto vite, pagesa ka qenë 2600 lekë për kryefamiliarin dhe më pas 700-600 sipas fëmijëve, nëse ata kanë qenë të papunë dhe në ndjekje të studimeve. Nëse bëhet një llogari e thjesht për një familje në Fier, atëherë ndihma ekonomike që këta përfitojnë me kryefamiliar dhe në një familje për 4 vetësh nuk shkon më tepër se sa 5 deri në 6000 lekë të reja, pra 50-60000 lekë të vjetra. Atëherë, të lutem, duke qenë në këtë institucion, mos ka ardhur koha që ju si institucion të përcjellni në dikaster, kur themi ju si drejtori rajonale, por një drejtori rajonale të Republikës, duke njohur realitetin se cili është realisht, të kërkohet ndryshimi i ligjit 9355 ose ristrukturimi i këtij ligji me qëllim që këto familje që do të marrin ndihmë ekonomike, të marrin ndihmë ekonomike e cila do t'i ushqejë dhe do t'i shërbejë në jetën e përditshme, derisa të gjendet një punë nga zyra e punës etj. Etj. Nga institucionet që varen me këtë. Do të thosh, me 6000 lekë, një familje në Fier, çfarë mund të bëjë? Shkollimin, mund të vëjë të marrë ushqimin, të paguajë energjinë elektrike, etj. Etj. Pra gjithë shërbimet dhe aksesorët për të jetuar normalisht. Është shumë e vërtetë kjo që thoni ju, zoti Beni. Atëre unë dua të ripërsëris atë që thash dhe pak më parë. Qëllimi ynë kryesor është të pastrojmë skemën e ndihmës ekonomike. Abuzimet nuk janë vetëm të ndihmës ekonomike, janë edhe të njerëzit me aftësi të kufizuar. Mund të ketë, unë kam ankesa çdo ditë nga qytetarë të cilët vinë dhe ankohen, por thjesht mbeten tek ankesa pa më identifikuar personat. Ndoshta kanë frikë apo çfarë. Ankesa të cilit lloj? Kundrejt njerëzve të tjerë që njohin, individëve të tjerë që njohin, që e përfitojnë ndihmën ekonomike me pa të drejtë. Që ndoshta kanë të ardhura, kanë biznes dhe përfitojnë ndihmën ekonomike, ose ndoshta hiqen si të verbër dhe i shikojnë pastaj në rrugë me bicikletë. Mirë po, në momentin që unë kërkoj dhe insistoj informacion se kush janë këta individ, qytetarët stepen. Kështu që gjej rastin, pa dashur të kaloj fajin tek askush, nuk është çështja për të kërkuar faj, por kjo është një punë e përbashkët. Unë jam shumë e predispozuar për të ardhur në ndihmë individëve në nevoj, por gjithashtu kam shumë nevoj për bashkëpunimin qytetar. Nëse ata duan të ruajnë anonimatin dhe nuk duan të shfaqen si denoncues të abuzimeve për ndihmën ekonomike, atëre kanë dy mënyra për ta bërë. Mënyra e parë është po të futen në faqen e internetit tek www.denonco.al dhe aty të shkruajnë situatën reale, vendin real, se ku po ndodh abuzimi me ndihmën ekonomike dhe se çfarë, ose duke shkruar një letër, duke ruajtur përsëri anonimatin tek shërbimi social shtetëror dhe ne e kemi urgjencë civile për të lëvizur dhe për të inspektuar në moment konkret të gjithë këtë punë. Në këtë mënyrë, nëse unë arrij që ato 4631 familje, të cilave kjo është statistika më e fundit që kemi nxjerr nga database-i ynë, e cila u vjen në ndihmë këtyre familjeve në rang prefekture. Nëse ne arrim që të heqim nga skema 1000 apo 2000 familje që mendohet se janë abuzive, atëre fondi apo shuma që shkon në ndihmë të këtyre 2000 familjeve do të derdhet të familjeve të cilat e përfitojnë me të drejtë. Kështu që kjo është një ndihmë e përbashkët. Okej, zonja Sefa, po përveç këtij roli, ju keni edhe koordinator në Ministrinë e Qeverisjes Vendore. Duke dhënë shumën në muaj ose duke futur në skemë ekonomike, a nuk është e drejta e institucionit që ju drejtoni që të vejë të verifikojë se ku shkon kjo shumë? A nuk është e drejta që ju nëpërmjet koordinatorit të ushtroni kontrole në njësitë e qeverisjes vendore, qoftë edhe në bashkinë e qytetit Fier, por personat që përfitojnë dhe që janë në skemë ekonomike, për t'i parë realisht, a janë ata në bazë dokumenteve që kanë përcjell në zyrën tuaj të përshtatur për këtë skemë? Pra, a duhet të ushtroni këtë kontroll ju? Konkretisht, dhe a është ushtruar deri tani? Konkretisht ne këtë bëjmë. Kjo është pjesë e punës sonë të përditshme. Hartohen planet mujore, mbi bazën e planit vjetor, kryen inspektime në ndihmën ekonomike dhe tek individët me që janë persona me aftësi të kufizuar, dhe pastaj është pjesa e punonjësve social të cilat merren me inspektimin e shoqatave OJF-ve dhe vazhdojnë ato procedurat e tyre normale. Unë kam vajtur vetë në disa raste
për të kontrolluar ndihmën ekonomike dhe njerëz me aftësi të kufizuar. Por konkretisht ne kontrollojmë, kemi objekt kontrolli dosjet. Atëherë un apo inspektori, le të themi më mirë, i ndihmës ekonomike, shikon me vëmendje dosjen dhe kriteret. Po. A kryet pagesa e këtij individi mbi bazën e kritereve që përcakton ligji? A ka kjo dosje dokumentacionin e mjaftueshëm për të bërë këtë pagesë, siç ka ndodhur në rastin e Cakranit? Aty kishte që përmenda më parë, kishte një dëm ekonomik rreth 3 në mos gaboj 30 milion lekë të vjetra, dëm ekonomik për shkak të mungesës së dokumentacionit. Le të marrim për shembull rastin e studentëve. Studentët që janë me aftësi të kufizuar, po marrin për shembull të verbrit, marrin një pagesë ndihmë ekonomike për prej 200 apo 300% në muaj për gjithë kohën që ky student është në shkollë. Është në marrëdhënie shkolle. Atëherë, në momentin që në dosjen e këtij studenti mungon vërtetimi i shkollës me numër ramze, me firmë dhe me vul nga dekanati, atëherë për mua ky konsiderohet dëm ekonomik. Kështu që kishte disa persona në ato dosje që u kapën nga auditi i jashtëm, të cilët u konsideruan dëm ekonomik për mungesë dokumentacioni. Ndërsa për të vërtetuar nëse ky individ i cili e ka fituar pa aftësinë me komision ose jo, un kontrolloj vetëm dosjen. Nëse dosja është në rregull, individi do ta marrë. Atëherë, më lejo të bëj një pyetje. Ju kontrolloni dosjen. Njëftë qytetar akuzojnë, madje kanë akuzuar gjatë gjithë kësaj kohe, se kanë përfituar persona të cilët nuk janë me aftësi të kufizuara. Madje janë me aftësi që vinë dhe i marrin me Benz, Mercedes dhe ato 5 lekë të personave, pavarësisht se nuk i kanë identifikuar se cilët janë ata persona dhe këtu jam me ju, por unë do të bëj një pyetje. Plotësohet një dosje për personat me aftësi të kufizuar dhe ka një komision mjekësh të cilët vendosin që Arbeni, X apo Y qytetar e përfitojnë sepse janë të smurë. Por çfarë ndodh? Ka pasur raste denoncime nga qytetarët kur këta nuk e kanë marrë, nuk e kanë përfituar edhe pse kanë qenë të smurë, por mjeku është mjaftuar duke shkruar, nuk është prezent. Pra nuk është paraqitur ditën e komisionit. Ndërkohë pardihet e ju nuk është zhvilluar komisioni. Po, Arben, qëndrimet e qytetarit janë shumë të drejta dhe shqetësimet gjithashtu janë shumë të drejta. Nëse... Dhe mjeku në këtë rast është në rregull, po nuk është paraqitur. Po, patjetër, nëse do të nisemi, është pak delikate puna e komisionit të KMC-apit. Më lejo që ta shpreh edhe unë shqetësimin tim. Vërtet që ditëve të mërkura, në pranë zyrave tona organizohet KMC-api. KMC-api, më duhet që të nisem të përmend bazën ligjore që t'ju prezantoj se çfarë është, çfarë është komision dhe çfarë detyrimesh ka. KMC-api është një komision mjekoligjor i cili rregullohet përmes një rregulloreje pranë Institutit të Sigurimeve Shoqërore. Ai e kryen aktivitetin e tij, e ushtron dhe rregullohet pikërisht pranë këtij instituti. Ky komision ka antarësi 5 mjek, po, të cilët caktohen, 4 prej tyre, caktohen nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore në bashkëpunim me Drejtorinë Rajonale të Shëndetit Publik. Dhe antari 5 është mjeku i shërbimit social, i cili nuk bën gjë tjetër vetë se kontrollon dosjet e aplikuesve të atyre që kërkojnë të marrin ndihmë ekonomike, bën pranimin e dokumentacionit, bën sqarimin e qytetarve, se kur do të dalin për komisionim ose jo, dhe është antare e komisionit në momentin që kryhet komisionimi i personave. Ka dy momente, kemi komisionimin për herë të parë dhe komisionimin për herë të dytë, sepse disa prej këtyre pagesave nuk janë të përhershme. Janë 3 mujore, 6 mujore, 1 vjeçare, sipas llojit të mundjes apo shkallës së paftësisë që ata kanë. Ndërsa ata që janë me status e kanë të përhershëm. Mbetëm tek rasti që më thatë se rasti abuziv që... Po, ka rasti abuziv. Duhet të shkoj dhe personi që së murë. Mjeku shnon, nuk u paraqit, dëgjet dhe personi cili mund të jetë me sëmundje mjaftërën, ose mund të jetë me sëmundje që nuk mund të vitë dot në atë komision, dëgjet dhe nuk përfiton atë ndihmë dhe atë panë si për shtetit. Po, unë do t'ju flasë me aq sa kam parë dhe dëgjuar me veshët e mi këto ditë që kam punuar aty dhe kam qënë shumë pranë shqetësimit të qytetarve, por edhe pse nuk jam unë personi kompetent për të folur për këtë punë,
do të mundohem që të shpjegoj me atë bazë ligjore që unë kam patur parasysh këto ditë. Është e vërtet që të gjithë antarët e komisionit, bashkë me kryetarin e komisionit, bëjnë komisionimet ditëve të mërkura, të njëjtë dhe të premte. Komisioni zhvillohet jo më pak se 3 herë në muaj dhe ka komisionim për Fierin dhe për Mallakastrën të mërkur të njëjtë, ndërsa për Lushnjën, është e veçantë kjo, një të njëjtë po një të njëjtë jo, një të premte po një të premte jo, dhe mjeku ynë shkon në Lushnjë dhe kryen atje komisionimin në bashkëpunim me mjekët antar të Agjencisë së Sigurimeve Shoqërore të Lushnjës. Në momentin kur një pacient është i sëmur me pravambetje mendore të theluara dhe nuk ka marrë ilaçet për shumë arsye, sepse nuk është kryer pagesa, sepse kujdestari ka frikë të shkojë atje, sepse për shumë arsye, për mos paraqitje, kryetari komisionit me antarët mund ta paraqesin atë pa grup. Por këtu do të ishte më e mirë që ju të sërisnit një antar komisioni të KMSA-pit, i cili ka kompetenca të plota që mund të sqaroj këtë gjë. Por edhe unë mund të them diçka. Në momentin që ky individ, mua kjo gjë më shqetëson dhe këtu futet në lojë shërbimi social, nëse më lejon të shprehem kështu. Në momentin kur një njeri është vërtet me aftësi të kufizuara dhe nuk ka mundësi reale të vijë aty, sepse është i varfër. Sepse është i sëmur, është lëvizot nga shtrati. Përpos faktit që është i sëmur dhe nuk lëviz dot, por edhe mund të jetë i varfër dhe në familjarët nuk kanë mundësi që ta shoqërojnë atë për në komision, atëherë ky individ nuk mund të paraqitet. Mirë po, kryetari i komisionit të KMSA-pit ka kompetencë që të urdhëroj antarin e komisionit i cili është specialist për sëmundjen specifike, që ka të shkojë pranë banesës së sëmurit. Ka ndodhur? Edhe mund të ketë ndodhur, por nuk po them dot me siguri, sepse nuk ka marrë informacion të plot. Në rregull. Por që e ka këtë kompetencë për ta bërë. Kur ai është e arsyeshme që i sëmuri është vërtet i sëmur, ai është i detyruar që të shkojë pranë banesës. A do të ketë komision në fije sepse është shkrimi i komisionit ka funksionuar ditën e mëkur? Nuk ka funksionuar, kjo është shumë e drejtë dhe e vërtet, për arsye sepse është shkrirë komisioni, dy antarë të komisionit kanë dhënë dorë heqjen, ne kemi kërkuar në mënyrë urgjente ristrukturimin të strukturës komisionit të KMSA-pit dhe kemi lajme shumë të mira që së shpejti për javën që vjen ditën e mërkur do të rifunksionoj, por akoma jemi duke pritur verdiktin e fundit, sepse këtë duhet ta themi vetëm kur të më vijë një shkresë zyrtare dhe të njoftohet dhe qytetari. Sa po përmendëm pak më parë qytetarët me probleme me prapambetje mendore. Atëherë zonja Stefa, a ka pasur probleme me dosjet me këtë lloj, me këtë kategori qytetarësh në thonjza të sëmur me prapambetje mendore, sepse po të marr një rast, nuk e di sa i vërtet është. Flasim për fshatin Lekaj. Ndodhi një ngjarje e rëndë. Kemi një fëmijë të mitur e cila akuzon babain për përdhunim të saj, akuzon dhe dy bashkëtar, gjykata ka vendosur masarresi në burg ndaj tyre. Shërbimi social e ka marrë në mbrojtje, ju vetë personalisht, si institucion, keni marrë në mbrojtje edhe gjyshin e saj, pra, duke i afruar dhe ati shërbim social shtetëror. Është e vërtet. Atëherë, si që ndron problemin për këta, pa zbuluar, sepse dhe saj e marrë në mbrojtje, do të thotë se ekziston ligji për të mos deklaruar edhe gjërat të cilat nuk mund të deklaruar në këtë emision, por si veprohet tani me këtë familje dhe si do të veprohet me mjaft njerëz të tjerë të cilët janë me prapambetje mendore, të cilët mund të mos jenë paraqitur në KMSA, atë që ju e that, që e meritojnë të marrin këtë shërbim, por që për shkak të një ligji i cili i kanë nxjerr nga spitali që ekziston në Vlorë, sot janë pranë familjeve të tyre dhe madje ka raste kur dhe të afërt nuk duan që të jenë kujdestar, të përfitojnë kujdestarin për këta njerëz. Kjo është sfida ime personale, që në ditën që unë jam emëruar në këtë pozicion, dhe jam duke punuar me një projekt personalisht, e kemi emergjencë civile do të cilësoja, ngritjen e një qendre rehabilitimi në qarkun e Fierit, për të rehabilituar pikërisht këtë grup njerëzish që kanë prapambetje mendore. Dhe tani i kemi pothuajse në rrugë. Është rrezik potencial. Është e vërtetë që ata marrin edhe kujdestari, domethënë familjet e tyre marrin atë ndihmën ekonomike, por për të kujdesur të sëmurin, për t'i dhënë ato shërbime që i meritojnë, por ndoshta duke ardhur edhe nga grupe vulnerabël
ndoshta atë ndihmë për kujdestarin e përdorin për të mbyllur dritat ujë. Grupe në rrezik për qytetarët vulnerabël, në rrezik për ta thënë shqip. Po. Atëre unë mendoj se ne jemi shumë jo shumë të hapur, por shumë të nxituar për të mbyllur një projekt me disa donator të huaj që të ngrejmë një qendër rehabilitimi pikërisht për këtë grup. Individësh me prapambetje mendore. Nuk janë vetëm rrezik për qytetarin, por edhe për veten e tyre, edhe për familjarët, dhe ne kemi duhet me se zbën që t'i plotësojmë ato standarde dhe nuk mund t'i plotësojmë standardet europiane nëse do të kemi lëm pasdore pikërisht këtë grup njerëzish. Po, dhe flasin për rastin Lekaj? Për rastin Lekaj nuk mund të jap shumë informacione apo detaje, përderisa shërbimi social shtetëror është gjendur ditë të shtune pranë familjes, ka marrë në mbrojtje vajzën, ka rehabilituar gjyshin në qendrat tona të rezidenciale, pasi kjo familje nuk ishte më njerëz të tjerë të afërm. Unë mendoj se shërbimi social shtetëror e ka kryer pjesën e vetë. Gjerasin të falenderoj këtu drejtorin e qarkut e fjerit të komisariatit policis, i cili na ka ndihmuar dhe na ka vënë në dispozicion forcat policore dhe të qarkut të Lushnjës, komisariatit Lushnja, dhe na ka shoqëruar pranë banesës. Do me thënë këtu kemi një bashkëpunim mes institucioneve në të mirë të qytetarit. Dhe uroj që ky bashkëpunim të vazhdoj dhe mëtej. Në momentin që këta dy njerëz, do me thënë emitura dhe gjyshi, janë rehabilituar. Tani janë duke u ndjekur proceset normale të integrimit, të përkrajes sociale, të plotësimit të dokumentacioneve, të gjitha procedurat normale. A ka pasur raste të tjera kur shërbimi social ka marrë në mbrojtje gjatë kësaj periudhe ose që ky është rasti i parë. Po. Ky është rasti i parë dhe ne kemi mësuar shumë nga ky rast, se si të veprojmë në mënyrë urgjente dhe çfarë duhet të bëjmë më së pari, pa u shpërndar në hallka të tjera të zinxhirit. Është e vërtet zërat që vijnë nga fshati Lekaj, dhe ne kemi vendosur në plan pune për muajin janar dhe unë do të shkoj vetë personalisht për të kontrolluar këto dosje, për të vërtetuar ato përshpërima që flitet, për shkak se disa njerëz të cilët janë vetë shpallur me prapambetje mendore të mesme, përfitojnë një lloj shume që e përcakton ligji 9355 po, për të ardhur në ndihmë. Meqense po i afrohemi fundit të bisedës, që kishim menduar ta diskutojmë dhe që diskutuam bashkërisht, janë dy pyetje të fundit që janë shkurt, në emër të gjithë atyre që janë anëtarë të skemës së tanishme dhe që e kanë përfituar dhe po e përfitojnë skemën ekonomike. A do të mundem brenda janarit dikaseri që ju përfaqësoni nga Tirana, institucioni që ju përfaqësoni këtu në Fier, të shlyej dhe të jap atë pagesë? Kjo është pyetje e parë. Po, sigurisht. Shlyerja do të fillojë që nga janari, por bëhet fjalë për prapambetjet. Po. Nuk mund të jepen. Ka disa komunat të cilat e kanë ndaluar pagesën e ndihmës ekonomike që nga qershori. Kjo nuk do të thotë që ata në janar do të marrin gjithë prapambetjen, do të thonë qershor, korrik. Pra për të përcaktuar, sepse por, shumë qytetarë thonë kemi që nga qershori pa marrë. Po, është e vërtetë që kanë që nga qershori, që nuk i kanë marrë, por nuk besoj se do t'i marrin për një herë së gjitha këto në janar, sepse është një fond i madh pastaj monetar. Po, do të shlyhen gradualisht. Do të shlyhen gradualisht. Mund të ndodh, por jemi duke pritur udhëzimet nga Tirana. Do ditë që paralelisht me ndihmën ekonomike të janarit të vijë një fond i prapambetur. Me të shkurtit të vijë muaj tjetër, me të marsit të vijë një muaj tjetër. Por jemi duke pritur udhëzimet e reja, sepse po mbyllim pjesën e zbrazjes nga skema të ndihmës ekonomike, prandaj e ritheksoj këtë gjë. Në momentin që ne kemi hequr nga skema kaq familje, do të rillogarisim dëmin, në thonjza të shkaktuar nga këto familje, për ta rillogaritur te familjet që na kanë mbetur. Dhe për të rivlerësuar realisht nevojat e atyre e asaj pjese që janë konsideruar si abuzive, por që në të vërtet nuk janë, dhe të cilat ne po i mbajmë shënim. Atër, afati ishte 15 plusimin e dokumenteve për skemën e re të vitit 2014. Të lutem, për gjitha ata që kanë aplikuar në të skemë, kur u jepet përgjigje që përfitojnë skemën ekonomike, dhe çfarë do të përfitojnë nga kjo skemë e re, flasim skemë e re, dhe brenda kësaj një nështes pyetje, a do të kemi më raste kur, nëse përcaktohet që fondi është 3.000 lek në muaj, të shtojmë sërish gjatë vitit hith ujë dhe hith mjell, familjet e tjera të cilat e ulin nivelin nga 3.000 lek në 2.500 e tjerë për antarët e tjerë, sepse është ai fondi përcaktuar dhe ai fondi është përndahet dhe do të gëzohet edhe për antarët rinë të skemës.
Atëre, unë mendoj që sytë janë të hapur 4 palë, jo 2 palë. Po. Direktivat janë dhënë shumë të drejta dhe shumë të qarta. Inspektorët kanë marrë detyrat e tyre dhe do të shpërndahen pranë njësive vendore dhe pranë njësive të komunës ku kanë hartuar për të identifikuar këto raste. Po. Ky është një premtim që unë u bë qytetarëve që nuk do të ketë abuzime. Po. Por pa ndihmën e tyre, sigurisht unë nuk mund të flas kaq me mendje madhësi. Po. Kam nevojë për ndihmën e qytetarit në mënyrë që unë të identifikoj vërtet nevojtarin dhe abuzuesin. Po. Kjo është e para. E dyta mund të them që mbi bazën e asaj dhe ati urdhri, apo asaj reforme që po bën ministri ynë Veliaj, ka një ndryshim në dhënien e ndihmës ekonomike për 2014-ën. Kjo është një metodë e marrë nga, sigurisht nga vendet europiane perëndimore, ku pagesa e ndihmës ekonomike nuk do t'i kalojë më krye familjarit mashkull, por do ta marrë gruaja krye familjare. Pse? Kjo për arsye, sepse kanë patur raste të tilla që këto grupe, duke qenë kaq grupe të varfra, le të themi, dhe shumë të rënda nga ana morale apo psikologjike, ka ndodhur që meshkujt mund të kenë shkuar dhe t'i kenë pirë këto para dhe nuk i kanë çuar pranë familjes. Po mund ndodhë dhe kundra. Kjo mund të jetë një arsye. Po mund ndodhë dhe kundra që kjo familjare të marrë ato tolla dhe të shkojnë në pazar dhe mund të blejë diçka që i pëlqen për vetë. Nuk ndodh kurrë kjo, domethënë është pothuajse tepër e rrallë ky fenomen që sapo tha Arben, sepse gratë, duke qenë edhe se janë edhe nëna, janë edhe me natyrë më empatike. Po dhe meshkujt janë prindër. Kjo është shumë e vërtetë, tani nuk do të kalojmë në një çështje mashkull-femër, por femrat kanë treguar, femrat shqiptare kanë treguar që janë anëvisa shumë të mira, janë nëna shumë të mira dhe janë shumë më të predispozuara për të qëndruar pranë familjes, pranë fëmijëve dhe pranë nevojave të tyre familjare, sesa meshkujt. Mund të bëjmë një debat tjetër për këtë gjë një moment. Jam i bindur që do të hapim debat. Por unë mendoj se kjo mund të jetë njëra nga arsyet, por mund të ketë arsye të tjera plot. Megjithatë, unë ju uroj suksese. Ju uroj suksese juve dhe institucionit tuaj dhe do të dëshiroja si qytetar, si njerëz në këtë qytet që të mos shikoja më radh pranë në dyert e institucionit tuaj për lëmosh, por të shikoja radh me dinjitet. Të shikoja njerëz se cilët atë ndihmë sociale që e përfitojnë sipas ligjit, të jetë një ndihmë ligjore dhe jo një ndihmë për të vobektit. Dhe do të dëshiroja sinqerisht dhe në emër të tyre të uroja suksese dhe të dëgjojmë te ky institucion që juve drejtoni, por dhe tek shërbimi social, një shërbim për qytetar. Të falenderoj Arben dhe përfitoj nga rasti që të bëj një ndërhyrje shumë të vogël nga gjithë këto fjalë shumë të mira që sapo më that. Ka një projekt ministria jon dhe pikërisht shërbimi social shtetëror, të cilin po e aplikon për herë të parë në qarqet më të mëdha të Republikës së Shqipërisë, që janë Tiranë, Durrës dhe Elbasan. Ky është një sistem, është një projekt digitalizimi të dhënave, ku do të digitalizohen të gjitha të dhënat e të gjitha institucioneve dhe drejtorive rajonale të përgjithshme, për të cilat këti qytetari për të fituar ndihmë ekonomike ose pa aftësi, i kërkohen vërtetime, vërtetime toke, vërtetime banese, vërtetime kontributesh për vite pune, për ushtri, apo vërtetime studenti. Atëherë, duke i patur të gjitha këto të dhëna në sistemin online, ne do ta lehtësojmë qytetarin që mos të shkojnë për të gjitha këto institucione dhe të marrë këto vërtetime, duke i kursyer kohën, duke i kursyer parat dhe duke i kursyer edhe sorollatet, le të themi, nëpër qytet. Disa si falenderit, suksese, falenderit dhe në emër të rishikusve të televizionit. Ju falenderoj juve dhe uroj suksese gjithashtu. Të nderuar të rishikusve të televizionit Kombi, kjo ishte biseda, emisioni realiteti realizuar sonte me zonjën Alba Stefa, drejtore e drejtorisë rajonale të shërbimit social për qarkun fjerë. Falenderit që ishit me ne, bashkë do të takojmë të prendën e arsme në një ditë në orë. Natën e mirë.